Ukrajinci, unë Ukrajinci. Të ndërruar pjesëmarrës. Unë. Ju shpërblefti i madhi Zot për çdo hap që keni bërë me arsët. Për të mbledhur këtu, për t'ja dhënë lamtëmirën e fundit, vllau ton Faton Hajrizit, i cili vjen nga një familje bujore. Fatoni u lidh në krinë të poshtme edhe u rrit në Drenicën heroike, ku trimëria dhe atdedashuria është virtyti dhe ka qenë rrëfyes brez pas brezi. Qyshiri, Fatoni ishte djalë bujor, një pionier i ngjarjeve që ndodhen në fshatin e tij të lindjes, në Drenicë e Mëxhier. Ai mbeti i tillë deri sot këtu, në frymën e tij të fundit. Armiku shekullor ja rëmbiu jetën dhe ja përtriu dhimbjen familjes Hajrizi, ashtu siç kishte ndodhur në vitet e 40, atë kohë kur e kishin rëmbyer dhe e kishin zhdukur gjagjan e babait Fatonit, të ndjerin tashmë jetulla Hajrizin, për fatin e të cilit nuk dihet asgjë as sot prej asoj dite. Të nderuar pjesëmarrës, për Fatonin dhe jetën e tij kemi për të thënë shumë. Por për Fatonin tashmë ka folur vetë Fatoni. Më shumë prononcime ku ka paraqitur gjithçka nga vështirësitë, nga përjetimet, sfidat e jetës së tij. Lirojnë një rrugën që ma ti, sot keni mundësi, Lëzër dhe Mutra, lirojnë një rrugën. Rridi! Lirojnë një rrugën. Lirojnë një rrugën që më thinë dërunë, mos u afroni ofër, Lëzër dhe Mutra, ju lusë, mos u afroni ofër, që ndroni vendet e juaja, lirojnë një rrugën, kështë pak. Kryani hapsirë, lirojnë një rrugën, mos është familjarë, vendet e shuhinë, familjarë, hej. Poshtë. Mbropa mundësisht, ata cilët nuk janë të angazhuar mundësisht mbropa, ju lutma. Tjene, Viki. Gjëmatlin dhe runë, mundësisht qëtësi, ju lutma, jemi në borrosin e vlau tonë, Faton Hajrizit, ju kisha lutë për qëtësi, mundësisht. Leta ndërujmë ashtu si qdohet, mundësisht qëtësi, ju lutëm gjëmatlin dhe runë. Ta respektojmë në borrosin e ti, mundësisht qëtësi për gjithë. Përdo shpantin. Hajde, bismila. Ape, përri të shumë ka të një? Një minutë dhe shpantin. A dalë me to? Një minutë. Nësja ka dole, bismillah, wa ala meretul millet e rasulillah.
Shana ka dole. Edhe qëtësi sot ka mundësi gjemati. Shana prej kombe ka dole. Hajde bismillah wa ala milleti rasulillah. Shana prej kombe ka dole. Shana, sa më në qësh, sa më në qësh. Tamam. Kriani distancë, gjemati dhe rumë, kriani distancë. Nërgonë në mbropa, gjemati dhe rumë, nërgonë në mbropa. Kinjone prej familjes, kinjone prej familjes. Kinjone prej familjes. Kinjone prej familjes. Tjem, më shpa, lënë më shpa, lënë më. Tjem, të gjemë. Tjem, qëtësi, tjem, qëtësi, tjem. Jam. Воспетлено. Я пяту пуянес. А Петроса на пол. Чете кадоле. Чете кадоле. Я гоно в моной дистанц. Фак. Хайде. Криони хапсир мрао, папа. Лазер, криони хапсир. Да сама шум чатси. Bravo. Okay. Bravo. Yeah, bravo. Dingo okay. Hadi orada kadole. Hadi. Çağ asto. Hadi dingo kadole. Bu ha? Yet yata po. Yet yata po. Yet yata po. Ha? Po, po. Çi durza, na mund të më ashtu durza. Po shpërndaj. Hey, ja. Të pushta ne. Jepet po fotografi. Këtë mashtë. Gjematin dërun, mrapa mundësisht, ju lutna mrapa dhe mboni qëtësi sa të kene mundësi. Ju lutna, këto janë regullat e varrosjes, ta ndërojmë si qdohet. Lërgonu mrapa dhe mboni qëtësi. Hajde mashtë. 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 Ma shpejtën. Bropa, bropa. Hej, jam gëllë një të. Edhe së bropa.